Nga politika do kalojmë në art, pasi një ditë më parë është ka filluar edhe është mbajtur ekspozita e rëndësishme piktorit Bujar Luca në kryeministri, një fjalë zotit Rama, por gjithashtu dhe shumë të ftuar kanë dhënë impresionet e tyre dhe pikërisht protagonistin kryesor e kanë në studio zotin Luca. Përshëndetje, faleminderit Kënesi. Mirëmbrëma. Faleminderit. Ena Bulku, e cila është dhe kuratore e kësaj ekspozite, është me mua në studio gjithashtu. Faleminderit. Përshëndetje, faleminderit ju. Dalemi bashkë. Si lindi ideja për të bërë një ekspozitë të tillë dhe pse pikërisht u zgjodh kod? Kjo ide lindi sepse unë kisha hapur një ekspozitë në Paris, ku zoti Rama erdhi ta vizitoj, duke biseduar aty mbi projektet e ardhshme tona. Ai pati idenë e shkëlqyer që të më propozonte një retrospektivë në kod, cilën e pranova me gëzim të madh, sepse një retrospektivë për artistin është një eveniment shumë i rëndësishëm, meqenëse se retrospektiva bën të mundur kronologjin e një jete të tërë të artistit dhe veprimtarinë e tij, e krijimtarinë e arritjet e tij. Motivet kryesore cilat ishin dhe subjektet që ju kishit zgjedhur për këtë ekspozitë? Kryesoria ishte që të mund paraqesja periudhën kur unë kam jetuar në Shqipëri, ku edhe kam mësuar në Institutin e Lartë Arteve, duke u nisur nga kjo periudhë, pra e studimeve të mia, deri në vitin kur u largova në Shqipëria, që ishte viti im 1990, kur kjo gjë u bë e mundur, në fakt, i ftuar për të hapur një ekspozitë në Francë, e ku qëndrova përfundimisht. Kuptoj. Dhe Burgu, si ka qenë interesi? Pati njerëz ishte mes javës, ndoshta fundjava është si më e përshtatshme, por ju po më thoshni para se fillonte emisioni që ka patur shumë interes edhe për këtë ekspozitë. Në ceremoninë e hapjes sigurisht interesi ishte shumë i lartë, pavarësisht se të ftuarit ishin ndoshta pak më të përzgjedhur, pasi ishin dashamirës të artit edhe artist, pedagog, të artit pamor dhe jo vetëm, dhe ish koleg të Bujarit nga puna e tij në kinostudio. Sot është në fakt dita e parë që ekspozita është e hapur për publikun, për çdo vizitor. Sa ditë? Do të jetë e hapur deri në datën 30 dhjetor. Pra, kemi 2 muaj të plot, kushdo mund të ketë mundësinë që ta shohë këtë ekspozitë, por jo vetëm, ne do ta zhvillojmë edhe nesër side eventin e ekspozitës Bujar Lucës, pasi kemi një artist talk me student të Universitetit të Arteve të Degës Grafik, me profesor Ardiani Sufin, dhe gjithashtu në mbrëmje kemi një shfaqje me Ema Andrean, e cila lexon poezitë e Bujarit lidhur me ngjyrën dhe vetë ekspozitën. Pra është një ftesë e hapur edhe kjo për të marrë pjesë dhe për të takuar edhe vetë artistin në ambientet e kodit. Dhe Lusa, po diskutonim pak para se fillonte emisioni dhe unë gjithmonë i çmoj këto biseda pasi ka një lloj sinqeriteti ndoshta më të madh se sa kur dalim në ekran. Keni bër poezi për çdo ngjyrë apo jo? Për çdo ngjyrë ndoshta jo, me për disa ngjyrë dhe disa përzierje ngjyrash po. Më ka interesuar gjithmonë të mund të shpreh me fjalë pikturën. Ndoshta është një lloj ekuilibri midis asaj që nuk të bua të bëjmë pikturë. Piktura duhet ta përjashtoj fjalën, ajo duhet shprehet me mjetet e saj, e ndërsa që ta përjashtoj definitivisht, përfundimisht nga piktura ime, ndoshta shkruaj edhe poezi. Si e gjeni Shqipërinë? Ktheheni shpesh, vini sa herë në vit, nuk e di. Jo, jetoni në Francë. Për fat keq nuk kthehem shpesh, por kur kthehem kam fatin të konstatoj që ka një zhvillim mjaft interesant, shumë të shpejt, gjej një popull me fjalë që është populli im sigurisht dinamik, edhe më pëlqen optimizmi i tij. Ndërkohë, ndryshimet në art. Kemi kaluar nga epoka e diktaturës, tashmë në demokraci. Si shikoni dhe artistët të rinj, ka brumë të mirë përsëri Shqipëria, prodhon, dhe si ju duket diferenca që kanë ndoshta edhe në botë kuptime, artistët francezë, artistët e Ballkanit, shqiptar? E kuptoj. Është i çike vështirë në pozitën time, duke qenë se jetoj në Francë. Sigurisht jeni mes dy botëve. Që ta konstatoj edhe të jem vërtet realist në këtë konstatim, duke qenë se jetoj shumë pak kur vinë Shqipëri, vetëm disa ditë kaloj në të. Por nëpërmjet internetit, nëpërmjet atyre gjërave me fjalë që të shfaqen në ekrane, kam mund të konstatoj që të rinjt kanë avancuar shumë si konceptet paktën. Edhe që në konceptet e tyre ekziston kërkesa bashkohore,
Sigurisht që përpjekjet duhet bëhen për emrat mëdha, ndoshta edhe kontaktet me botën e jashtme, gjë që mungojnë sigurisht nga ipipamja. Por prap është një avancim kolosal me atë që mund bënim ne dikur. Kolosal. Cilat janë mbështesit që shikoni që ka një artist në kohët e sotme krahasuar ndoshta me periudhën e viteve 90? Thonë që arti ka qenë më bio atëherë, por... Nuk e di, nga i pikpamje me fjallë, unë mendoj që në vitet 90, siç edhe unë vetë, artistët i paktën të periudhës time ishin në një lloj përpëlitje, sepse është e natyrshme në fakt, më në fund na hapi një mundësi për të shprehur ndryshe. Mi po nga i herë, liria na qonë në për shumë rrugë dhe nuk dim të zgjedhim. Pikërisht kjo është vështirësia më e madhe dhe një artisti, në fakt. Sa i ka shumë mundësira në një moment të caktuar, siç që ajo mbas në fillimin e vitit 90, dhe duhet me durim, pa u nxituar, të shofi çfarë i takon, çfarë duhet të zhvilloj tek vetja, edhe ta çoj këtë gjë më përpara, që ai të jetë me fjalë vetvetja dhe jo një imitim i dikujt tjetër që e gjeti me lehtësi. Kuptoj. Ko, zonja Bulku, cila besoni ju që janë disa nga veçoritë dalluse të dukshme të zotit Luca krahasuar edhe me artistë të tjerë që kanë ekspozuar në kod? Çdo artist sigurisht ka veçorinë e vet. Çfarë do të veçoja dhe çfarë më ka impresionuar që në bisedat e para nga Bujar Luca është dëshira e tij për liri e cila shprehet në çdo vepër, qoftë tek veprat e para të viteve 70 të cilat ne kemi ekspozuar, deri tek 2023, që janë veprat më të fundit në hallin protokollar, ku vizitori paraqitet me ekspozitën. Pra, kjo dëshirë e madhe për liri e bën atë të shprehet edhe në tablo të përmasave të mëdhaja, duke dal nga çdo lloj zinxhiri, çdo lloj frenimi, dhe ndoshta kjo dëshirë e madhe për liri e ka bërë dhe Bujar Lucën të krijoj edhe përtej asaj të dukshmes, siç është edhe vetë titulli duke prekur të padukshmen, edhe vetë qasja që ekspozita ka në kompozim dhe në kurim, është ndarë në sala, pra në tematika, pasi kodin nuk të jep mundësinë një retrospektive klasike, dhe duhet ta zbulosh Bujar Lucën në përmjet këtyre salave dhe në përmjet mënyrës e si veprat janë vendosur. Kur do tjetë i hapur kod, pra nga cila orë dhe në cilën orë njerëzit ardarsi që kanë dëshirë të vinë të shikojnë ekspozitën, të japin një informacion utilitar? Kodi është i hapur çdo ditë nga e hëna në të shtunë, të dielën një pushim, në fashat e orarit 9:30 me 2 të drekës dhe përsëri në 5:30 me 8:30 të mbrëmjes. Të gjithë janë të ftuar, kodi është falas për këdo që dëshiron të na vizitoj, dhe jo vetëm kemi veshur të gjithë hapsirën me veprat e Bujar Lucës, po kemi dhe një bibliotekë shumë interesante, ku vizitorët mund edhe të shohin... Nuk kam qenë disa herë dhe mund të konstatoj këtë. Po, pra është një hapsirë rekreative, jo vetëm për të parë një ekspozit, po edhe për të kaluar pak kohë. Dhe Luca, mes të shkruarit dhe penelit, ndoshta panele mund të jenë të dy, apo kësë gjini më shumë? Kush është ajo që ju frymëzon më shumë, apo më shumë piktura? Nuk mund të ndaj, sepse janë mënyra shprehje krejtësisht të ndryshme, por piktura sigurisht ka qenë ajo që përfaqëson në një farë mënyre tendencën time shpirtërore më shumë. Sigurisht poezinë nuk mund ta hedh poshtë, sepse është një ekspresion tjetër dhe është komplementar me fjali. Gjurat që dominojnë të kjo ekspozitë cilat janë? Apo këto që po shikojnë nga mbrapa? Këto që shikoni nga mbrapa, në fakt, unë s'kam në i preferencë për një ngjyrë të veçantë, por e zeza vetvetiu rivjen vazhdimisht, sepse sidomos në veprat e fundit kam dash të shërbej si një sfond. Si një sfond, sepse unë e kam heqë prej kohësh thellësin në tablo, dhe zeza vetvetiu ka një thellësi si ngjyrë. Edhe është e konsideruar bile si jo ngjyrë. Për këtë arsye, është zgjedhë që t'i shërbej gjithë ngjyrave tjera, dhe mu më ka plëcuar vërtet një kërkesë themelore në këto veprat e fundit. Si shpritur, cila ka një komente që kanë ardhur, ndoshta dhe ndonjë kritikë, zoti Rama ka folur shumë mirë për ju, por duhet të më jepni edhe ndonjë koment për atë që ndoshta nuk u pa nga publiku.
Sigurisht, për mua është çdo fjalë që më vjen është e vlefshme. Edhe shpeshherë e habitem me komentimet që njerëzit mund të bëjnë. Por nga ana tjetër kjo gjë më pasuron. Më pasuron në kuptimin që meqense piktura ime nuk paraqet asnjëherë diçka që mund ta konstatojmë me lehtësi siç është zakoni me një fjalë kur është një pikturë figurative, që konstatojmë që është një pemë, është një lumë, është një figurë njerëzore. Në këtë rast është e vështirë ta konstatojmë. Nganjëherë ka simbole që janë më të thjeshta si një rreth apo një kuror apo një kryq, por këto mbeten në simbole dhe nuk shkojnë më tej. Pastaj secili nga interpretimi që un mund t'i kem bërë vendosjes së këtyre shenjave, se në të vërtetë janë shenja, mund të bëj një lexim të tablove të mia, mund të shkoj për te, varet nga njohuria që ka ai mbi artin dhe sa i përgatitur është. Një poet i madh francez thotë që përbar tablove gjithmonë me një fjalë ne sjellim atë që dim. Për veprën time unë mendoj që secili prej nesh me një fjalë mund të sjellë vërtet atë që di dhe ta interpretojë tablon ashtu siç don ai, ta shohë me syrin e tij, të shkojë larg duke interpretuar çdo element që ka tabloja. Ndërkohë, ky është një projekt që sapo ka filluar ekspozita dhe besoj që do të ecë shumë mirë. Projekte të tjera që kemi për të ardhmen? Projekte të tjera. Çfarë mund të zbulojmë gjithmonë? Në do t'ju them që salla kryesore për shembull ka rreth 8 punë. Me këto punë jam bërë nga pjesat vogla që janë pak a shumë se cila tablo 65 me 50 dhe në fakt një nga këto tablo ka 54 për shembull element tillë. Duhet të them me këtë që kur krijoj një ekspozitë nuk është punë ditësh. Kjo merr vite të tëra me i fjalë pune. Në këtë rast publiku, se ndoshta e konsideron të lehtë. Në këtë rast sa do ju deshit ta përgatisni këtë? Kjo periudhë vetëm salla kryesore për shembull ka mbi 7-8 vite punë brenda. 7-8 vite. Po. Kështu që sepse në fakt kur krijoj një vepër, un fabrikoj në thonjza shumë tablo. Pastaj midis tyre seleksionoj dhe i grupoj, i kompozoj që ato të rrinë në hapësirë, të krijohet me fjalë ajo që quajmë në pikturë e zbrasta dhe e mbushura, një lloj kompozimi, një lloj ritmi, që të gjitha këto të funksionojnë së bashku. Edhe në këtë mënyrë eliminoj ato që nuk funksionojnë. Me që po shkojmë deri në fund, zot Luca, kam edhe një pyetje të fundit për ju. Dua një koment meqense zoti Raman e keni njohur që në vitet e largta 80-90, ndoshta, cila është metamorfoza që ju vëreni nga artistit e politikani ose anasiltas, është një Michel ndoshta? Pikrish sot më bën këtë pyetje një kolegu juaj, dhe unë mendoj që nuk ka një lloj metamorfoze në kalimin nga njeriu artist tek ai politikan. Besoj që zoti Rama ka mundur vërtet ti ndaj këto dy fusha në mënyrë të harmonishme. Nuk e di ku qëndron sekreti. Unë vetë nuk kam asnjë aftësi politike, por mahnitem me fjalë se si ai mund t'i bashkojë të dyja këto në mënyrë kaq të harmonishme. Zë Burgu, për ta mbyllur, një apel për të gjithë leshikuesit dhe ata që janë ardhashës, çfarë duhet bëjnë që të vinë ta shikojnë, të japin ndoshta përshtypjet e tyre? Është shumë e thjeshtë, mjafton të ngjiten në shkallët e kryeministrisë dhe ne i mirëpresim me krah hapur. Sigurisht për përshtypjet kemi dhe një libër përshtypjesh, ku mund të lënë shënimin e tyre dhe në fund të ekspozitës të gjitha këto përshtypje do i kalohen edhe bujarit. Por ne do të kemi dhe një finisazh të kësaj ekspozite, pra një përmbyllje në mes të dhjetorit, ku do të botojmë edhe katalogun e ekspozitës. Kjo është përsëri një ftesë e hapur për çdo që dëshiron të vijë dhe ta marrë si një kujtim të gjithë kësaj eksperiencë shumë ngjyrshe. Zë Burgu, faleminderit. Zë Luca, faleminderit, shumë suksese. Do të kemi përsëri, besoj në fund kur ta përmbyllni, për të ndalur pak edhe tek ato që kanë qenë ecuria gjithë kësaj ekspozite. Faleminderit.